Në përbore, në përshi, blatë cuharekës kemi mbri. Këtu jemi që të shohim një personazh mjaft të veçantë, një njeri që kultivon artë, çfarë arti e kush është ai, tash përshkojmë ta shohim. Hajde, mirë se erdhe. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Përshëndetje, jam Nazmi Kyçyku nga Bllaca e Suarekës. Punoj si mësim dhënës këtu në shkollën fillore të mesme të ulët në Bllac, një ashtu edhe në shkollën tjetër në Duel. Përveç punës që e bëj si mësim dhënës, punoj me nxënësa, mirëm ndër vite edhe me artin tim, cilin do ta shihni në vazhdim tash. Kam fillu më mirë qysh i ri, më kanë pëlqyn gjyrat. Gradualisht, mas shkollës mesme, e kam pa që muj më regjistru në fakultet të artë, një ashtu dhe jam regjistru në fakultet të artë. Jam kanë të profesori Agron Bityqi, cilat i këm vazhdo dhe studimet post-diplomike. Në dërmat ndryshme, mirë me pejzaje, portrete, figurat ndryshme, cilat I zgjedhin varet prej motivit edhe prej idejës tem. Përveç kësaj mirëm edhe punoj me shumë dashuri edhe me mozaikun, cilën edhe këta e kam përforcu ma shumë në fakultet, edhe kam pas lanë zgjedhore. Pasioni dhe dashuria për artin I lindën që në moshë të vogël. Vlerësimi veprave artistike nga të tjerët ka qenë inspirimi I tij për të zhvilluar talentin më tutje. Po prej shkollës fillore, moj me thonë gradualisht, në varet prej temat që I kom bëhe, kom pa që kam një prirje për me vizatu për në gjyrat, kom vizatu gjonat ndryshme, ndoshta dhe kur kom marrë të shpia, mazdarë, ke kom vizatu familjarë, Gradualisht e kanë pa familje që une muj më bon të ardhë në një piktor edhe më kanë përkra. Në ashtë amus më kanë pëlqyja të tema, po familjes, shokve të shkollës mesme, kanë orë gjdo herë, a ke vizatu t'i qka të re, a ke bon t'i qka të re, edhe dyqysh më kanë dhënë korajo për me vazhdu më tutje. Kam me 10 punime, kom marrë edhe pjesën për ekspozitat ndryshme, përveç që kom pasë ekspozitën personale. Ka punimet shumëta cilat disa I kam në për miqasi ose dhurata ka atë porositëne. I po punoj me ende me punime, zdo të nalu mas njëherë. Përveç që është mjeshtri pikturës, Nazmi Kyçyku me shumë merak dhe kujdes bën një pun të bukur edhe në krijimin e mozaikëve. Me gurë nga ngjyra dhe madhësi të ndryshme, ai krijon vepra kaq të bukura. Po, unë jam të punu këtu një mozaik vogël, një dhuratë është për Klan Kosovën. E kam në përfundim e sipër. Tash procedurat janë për këto drejt për drejt, mas pari bëhet skica, vizatohet, edhe vendosën gurët gradualisht. Për posë kësoj procedure, ka procedura dhe tjera që I kom punu këtu. Veprat e ti janë nga më të ndryshmet, të punuara me përkushtim e mjeshtri. Mozaiku I Skënderbejut është 57, mas pari e kom vizatu. Materiali është krejt guri natural, granit mermer, nuk është me ngjyrë diçka, janë ngjyrat naturale. Procedurat janë vizatohet mas pari, tani vendosën gurë, të gjitët rjeta, materiali silikoni varet fare dhe kthehet në njërën e përpara. Kjo është. Kjo tjetra është qashtu qasi, përmenej e qasaj ideje, e njëti materiali punun. Është nën Tereza. Kjo tjetra është hynesha në front.
kjo dalen prej aty në është vetëm materiali është ka ona alimushme, që shika prej makina, nuk janë të thyne me dorë. Kjo është I prej mërgova. Është një procedurë punës ndryshe, edhe materiali është ndryshe, është me shrofa. Edhe tjetra është si barelief, është e ngrit në, nuk është drejt, po është relief. Kjo nalt është hynesha në front, është 90-90 dikun. Guri më I madh për kësajna është 0.5 x 0.5 mm. E sot e kom bëhë edhe një dhurat për miqtë e mi edhe për mediumin më të mirë Klan Kosova.